njerëzit do thotë do të më qenë shumë të vëmendshëm që të mos i keq kuptojnë rregullat dhe parimet fetare dhe të kuptojnë se Allahu Azza wa Jall ka dhënë lehtësim rrugdalje për të smurin dhe udhëtarin që të mos agjërojnë. As unë, as ti, as hoxha, as gjemati, nuk kanë të drejt, e kanë haram, madje kanë haram, që të smurit edhe udhëtarit me obligua agjërimin. Unë ndëgjojnë dë njëre, për disa njërez që udhëtojnë me aeroplan, do tjerë më të menqëm, që dhuna agjërojnë në aeroplan, se kanë problem. Thot, ajeti i ustarit kër ka përmend atër kër kanë ustu me deve. Shtash me aeroplan nuk vazhdojnë kërë e kuranor. Ajde be, me thonë ti me ditë që ka folën, me konë në regull mirë, që e kupton regullën dhe parimin fetar del pifeje. Kjo e kuranor vazhdojnë derin kiamet, për çdo ustar, a ustoj me raketa, a ustoj me makina, a ustoj me deve, a ustoj me aeroplan, a ustoj me autobus, kjo ajet kuranor, nëse ajo ustar është uston mbi 50, 70, 80, 90 km e tutje, ajo është ustar. Me qka uston pun për atë, me anije kosmike në të ustoje, ajo është ustar, lejot me prish agjërimin. Kush jemi unë dhe te me andalu? Rabbul Alemin e thotë, ustar dhe i smuri ban me prish agjërimin. S'kemi të drejt në adhët, kemi kujdes. Ti mundesh me agjëru në aeroplan, ama i smundet, ashtu e ka njëri o shëndetin e vetë. E dina e vetën e ti se smundet. Nuk e da e njësë kështu me rathë, po edhe me mujtë bë ustarosh, ka drejt me prish. Ka drejt mos me agjëru. Edhe me mujtë, që qëmë një lezer, edhe me mujtë, dikush këtë e kupton si shok. Edhe këto të thona, këto regula fetare, dikush edhe nuk do në minë dëgju. Fatkesisht, edhe ju duket shumë tragjike kur një hoxh, një imam ta thot, po nëse sa them unë si hoxh, si imam, atë që kënaj ka mësu Allahu Azza wa Jall, kush do ta thot? Këtë se tham unë prej vetës, Allahu Azza wa Jall, në suretul Bekara, në librin e ti, ajeti 185, thot ustari dhe ismuri bën me prish agjërimin. Ustari mundet me agjëru, ama s'a agjëru, s'don. E drejtë e ti jo me prish agjërimin. Pse pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e prishë agjërimin në udhtim për me pas sahabët që bën me prish. Ai mujë ke më agjëru vet. Dhe se kishte vështirë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam më agjëru duke qenë udhëtar. E prishin. Edhe ka raste që ka dalë ai në udhtim me agjërim e ka prish. Për me tregu se a ka një forca 40 burra pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Po e ka prish, që s'ka dash me agjeru. Pse kur kush pisa abeve si tha, që është beti pengamberi Allah s'po agjeron në thtim. Për me tregu se lejot me prish agjerimin në thtim. Sikur që obligot me agjeru kur jenë në vend banimin tënë, ashtu lejot me prish agjerimin kur je ustar. Edhe nëse mundësh, lejot me prish. E ban kaza e kompenzon mas Ramazanit. Me mujtë ma agjëru, du të kishtë qenë ma mirë. Por, a lejot me prish, lejot. Pas një fararësye, nëse je udhëtar, lejot me prish agjërimin. Je i smur, lejot me prish agjërimin. Po mund është ma agjëru, e provon. Konsultim përsëri po thamë me mjek, ama po thamë, o vëzën dërru. Asë se me riziku shëndetin tëndë. Allahu Azza wa Jall nuk është razi. Nuk është i kënaqur me agjërimin tënd, nëse agjërimi yt rrezikon jetën tënde. Besoni që për neve të rit kjo është shumë e lehtë. Për neve të rit kjo është shumë normale që i themi, porse për xhamatin ton më të vjetër është shumë tragjike dhe shumë rënde pranojnë faktin se ata kanë ardhur në një moshë të pleqërisë dhe se duhet me prish agjërimin. Megjithatë duhet me butësi, me të mirë, me i vetëdisu dhe me u asëqaru se nuk guxojnë të rizikojnë shëndetin e tyre me agjërim. Dhe sa agjërimi ka ardhë rahmet dhe mëshirë prej Allahut Azza wa Jall, e jo azab e në dëshkim e si mekanizm për të mbyt në vetën ta. Nuk guxojnë na me këtë shkuptu maksatin, qëllimin, synimin general të agjërimit. Agjërimi nuk ka ardhë neve me nabu azab, me në ndëshku, e na me umalit,
e mu molis, e me unë vetdije, me ronë koma, jo, agjerimi se ka këtë qëllim. Agjerimi është një obligim prej Zotit, që neve në pasron fizikisht dhe shpirtnisht dhe në afron, më afër Allahun të zogjen. E jo këto qëllimet dhe maksat e tjera, që ndështë të ndonjerë dikush i ke shkupton, sa agjerimi është veç me ndejt, pa buke, pa uj, prej para lindjes së djelit deri në perëndimin e djelit. Asese, kjo është keq kuptimi maksimal i qëllimit dhe poentës së agjërimit. Agjërimi është diçka, një ibadet dhe një adhurim, që ka rregulla dhe parimet e veta, që synon pastrimin ton shpirtëror dhe fizik. Pse? Që t'jemi më afër Allahut Azza wa Jall, gjatë të muajit të bekum, dhe kjo është dëshmu, madje edhe vetë ambienti i pastrimit të shumicës së shpirtrave dhe karaktereve të njerëzve në Ramazan, shumë njerëz do të ndikojnë dhe përmirësojnë dhe bëhen pjesë përbërëse e karavanit të të udhëzuarve dhe të shpëtuarve në muajin e bekum të Ramazanit.